Të dashu të reshikusë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës për shëndetje. Fjllojmë tu me mënton informative. Perqia e skëndërbelt dhe teorit konspirative. Pardoko është e pyeta një mik, një profesor universiteti, por me besim katolik nga Kosova. A ka shenja radikalizimi nga Kosova? A ka qëndrimet të skajshme ndaj katolikëve të Kosovës? E a i më tha se kurse si nuk ndjej kërcenuar, por... Më shtoj edhe një gjë që më kujtuam njëherë këto ditë, në Kosovë, ku katolikët janë me pakicë, nuk shien si kërcenim për shumicën, për mëslimanët, sepse janë mëslimanët shumica që duhet të regohet tolerantë. Por në Shqipëri, ku raportet janë 7-10-30, mund të ketë mundësi konflikti. Kjo më kujtua këto ditë, kur kanë gjallur një reagim viral, fotot, ku monumenti i eroj tonë komtarë, të shqiptarve, Gjergj Kastriot Skanderbeu dilte gjatë falis e mbuluar, që atë falje komunitetit mëslimal shqiptar kam bajtur në sheshin me të njëjtin emër me rastin e pajramit. A kam faj unë nëse ndjejm i provokuar se si pjesa më e madhe e shqiptarëve e prekëm thell në vetë diën ton kontare që edhe un ta përjetoj si poshtërim ndaj simbolit të shqiptarëve dhe personit i cili rezistoi pushtimit otoman që cilësohet nga shqiptarët modern si shkaktar për islamizimin e vendit dhe pengesë që vendi nuk pranohet në Evropë e më thell në kohë që ne kemi një prapambetjen e sotme dhe kjo është parë si një sfidë, jo vetëm nga shqiptarët kristianë apo ateistë, por dhe ata të besimit islam. Megjithatë, nuk përjashtohet që një pjesë e reagimeve të ken lidhje edhe me islamofobin. Megjithatë, tu e kaluar kjo situatë paka shumë e shumë tuar, në cilin vënd të Evropës apo të Balkanit, nuk do përjetoj kjo si përdosje, jo e mitit, por e simbolit të unitetit të kombit. A mund të jetë ajo një nga ato provokacionet e ndyra që duan do e mos konflikt mes muslimanve dhe feve të tjera në Shqipëri, në vëndin që mburet me tolerancën fetare? A mos është shënduar toleranca fetare në mit dhe vëndi është një situat para crash of civilization? Një pashgatetar që këthe ditët e fundit nga Macedonia më thoshte me shqetsim se në shkup në vëndin e lindjes e në në stërejës kishte jo vetëm gra të veshura me perqe, por madje edhe dyqan mode për gratë islamike që shqiptarët se kanë pasur sakon. Dhe në aeroportin e Shkupit, aty në vëndet që në aeroportet e tjera janë vëndet për të pyrë duhan, kishte edhe vënde për falje dhe prerje. Tërsta është fajë dhe medjave në Shqipëri, e në Kosovë që bënë shpesherë zë të kumteve të gjithfarë ho gjallarës ku komuniteti islamik-shqiptarë se di se cila gjami kanë varsi, e ku lafderi muha gjeri në bushë të gjithë ekranët e botës, ku një nga kret e ISIS-i të al-Albani, e ku një ndeshje futbolin me Izraelin rruet si një operacion terrorist që terrorzojë më shumë lojtarës e spektatorët. Kur një gazetarë si Mustafa Nano, jo i pa aftë, për gjoja për të bërë interesant, apo kundë rjedhës, po se Skanderbeu është eroj shqiptare, por a i luftoj për kryshtërimin dhe jo për arbërit, kur është e një një të tilë dhe erojnë si do qoftë me dashje pa dashje, ndjeshtë sa i poshtërojët. Kur një gazetarë jo paremër, por me ambicje për të dukur interesant, shpiket historian dhe arronë se babaj vojsavës shkinë, është princë kërguri i pologut, shqiptarë një qindë Po a ka mund të drejtë besoj, se mund të këtë që ndo një fans i Mustafajt, që përpikje të vërtetoj teorit e ti. A mos ja vërteton imamit Armand Aliu, imamit me emër katolik dhe me mbi emër musliman, që pas debatit që shpërtheu një dit më parë për mbulime në monumentit të Skëndërbelt, thot Se gjoja, mëslimanet shqiptare pas kam përturë që Skanderbeu të jetë eroj tyre, sa i, i qenë një mercenar, si që lison a i Gjersh Kastriotin, atë që ne kemi ero komtar. Për paramin tjetër, Aliu bënd të thirë e muslimarve të kthejnë me ndërën në daj monumentit Skanderbeut, e zëra të tjerë të vequar bëhen kështu pra zëdhënës të Erdoganit, dhe i quan edhe komitetin e moderuar disi si islamikë, shqiptar si mbështetës të fetos, trajtuesit të, të komunitetit islamik shqiptar. Pse të mos u besoj edhe unë se dikush është kujdesur për skenografin që Skënderbeu të mos mbulojë, por të të mos shikojë nga të gjithë, duke u penguar skena. Ka aty brenda një zell politiko fetar kundër ti. E donin vitin e kaluar dhe dikush u me besimtarët që kishtë e futur, rion velje pas i kishtë e vënd të faleshin para Skëndërbeu dhe po i provokonte si vjetë ku shpiknin si kur kanë buluar Skëndërbeu. Dhe ishte po ky, rion velje që kishtë dënë përsëri sheshin po mislimanve. Dhe po t'i lëshosh perin e teorive konspirative, mund të bësh përgjëtje me vënd, as, po pa vënd, po nuk ka fortë në të si. Si ka mundësi që policia, që një plak që shet dy tufa qep, e ndalon dhe e gjobit, apo policia e re bashkjake me bicikleta e rionit, nuk shet se si që po bëjë në shesh. Një veprim që në rasin më të mirë mund tjetë një gabim teknik e në atëm më të keqë një provokim i poshtër. Pse nuk ragoj kërëtari bashkis për këtë njarje? Kush se ore dirama që kërkon të ide për kremtimin e 550 vetorit të vdekes e Skanderbeut dhe ku janë dham një shëmbull? Si mund të përdhose të eroj edhe me lejën e qeverisë, Ku e kam bëllur a i Facebookën apo TV-erin? Pa ka mund të drejt të amensoj se mos lidhet kjo me ata që do t'japin parat, por atë kullën që do ndërtohet në fund të bulevarit të ri, ku thonë se do t'jet edhe bashkia e re e lalierit, edhe në qofë shakabim, Unë kam të drejtë përës, më e neveriqme është ata të duan të bëhen protagonist, ata që duan të bëhen pro-perendimor me Skanderbejën dhe pro turq në grabidje në vëndit që vazhdojnë historinë e tyre dherë me donkishotizmin e artan lames që shpalë zhësuj Skanderbejë. Dhe nga anë atjetër bën mishmash tokat e shqiptarve dhe figurave të tila të mdha, si Skënderbej do të ketë gjithë një njerëz që si do hedhë në gur, apo njerëz që si do të ngjiten pas bishtit të kalit të tij që duken se si ai. Por kjo nuk e prek atë. Askush nuk ka patur qëllim bulimin e monumentit, tribunën e faljes, ne vendosën pranë qamisë e të mbeut. Dëgjoni, gjoni, thotë zëdhënës i komuniteti islamik Agron Hoxha. Me një farë mënyrë, ajo fali e referohet një ceremonie që bëhet në qami. Pjesë marja ishte e madhe dhe së mbushet i gjithë sheshi, pjesë më e madhe nuk shojnë do të sepsa jo nuk duket që aty. Pra ndaj vendosem një ekran për trasmeti me kamera. Dëgjoni edhe tribuna që u bë për hapje në sheshi nga bashkia, në tisa këngë nuk duke së këndërbeho. Plus, kemi patur një ekran 5 me 6 metra më lartë se sa vendosëm në e pashtu, po, si që kështë vendosur vetë bashkia të jetë vetëm kash. Nëse e bën dikush keq, Skënderbeut në këto kohë janë pikërisht këta njerëz që disa e duan Skënderbeun, por e duan siç e duan ata, antimusliman, katolik apo ortodoks. Por dhe historikisht po ta shohësh. Skënderbeu për këtë të gjithëve, Ai lindi ortodoks, jo më kot një vëlla ishte murg në malin Atos, u rrit musliman në oporin e sultanit dhe kjo dihet. Dhe diç katolik duke u quajtur nga papët atleta Kristi. Kështu shpjegohet, sepse dhe Enver Hoxha u kujtua për Skënderbeun pas 67-s kur shpalli ateizmin dhe përzuri Zotin për të bërë Zot vet. Ai Zotin edhe mund ta ndalonte si që shëmbi i institucione fetare po jo besimin, edhe se shqiptarët nuk janë të aq besimtar. Madje edhe Enver Hoxha kishte drejt kur thoshte se fet në një son të huajt. Por Skënderbeu si figura kombëtare po miti i tij ishte faktor unifikues. A i kishtë vdekur 500 vjetë më parë dhe nuk e shqetson të e lavdin e diktatorit. Letë kënda kishin shqiptarët me të. Vetën verogjën du si duhe skëndërbeho si simbol në uniteti, ku e reminoj zotin për të rritur patriotizmin socialisti do mos pas dalis në traktati e Varshavës. Fakti që e mbajti skëndërbeho në tregon të e sa i guzohet të matajm me zotin dhe jo me skëndërbeho në da i larguan zvarë nga i shesh. Skëndërbeho nuk ka nevojë as të gjunjzojnë besimtarët mësliman as të gjunjzojt për tyre ati janë gjunjëzuar të gjithë shqiptarët duke e pranuar se simbolin unifikues kontar, a ishtë aty për na të në kujtuar historinë dhe rënjit e kombiton. Kërë tjetër, në mund të bëjnë gjamimët bë më të dha, mendim ndo shtadhe të vlajt Erdogan, apo jo edhi, dhe do të mundsojmë një praktikim dhigjitos të këti rriti dhe jo daljen në rrugë dhe të ishte e këshilushme edhe gjetja një ambienti pa aqë të madhë, i cili nuk mund të lëndon të ndjenjat e shumë shqiptarëve të tjerë, madhje edhe atyre musliman për Skënderbeun, erojnë ton kontar. në një vënd me tre fe, dhe ku trendi botëror është demonizimi islamit për arsye që dijen, kur ISIS edhe bomba në sheshet e Evropës, në të gjithë du të bëjmë kujdes, jo radhë, pa kujdesit edhe keqkuptimit kanë shkaktuar gjemët më dha, mos arrojmë një gjë, Shqiptarët në vërtet janë tolerant për fen, por nuk tolerojnë së këndërpejën, pasi ashtu, ata do të mohonin vetë-vetën. Të dashur të leshikus të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në këtu i dham fund me mëson informative për të takuar në emisionet të tjera.